Mosval Donaldi sapo I dedikoj një këngë Trixës. Unë me të vërtet dua t'ju tregoj se si shkoj dita ime. Dëshiroj vërtet të kaloj një fundjavë. Unë për të treguar këtë gjë, po ndjej, por vërtet nuk të njoh aq mirë. Ne mund të shkojmë atje nëse ti, nëse unë do. Dëshiron të më kesh, nuk e di, pse mendoj se të dua, kur nuk të njoh aq mirë. Këto janë disa vargje nga kënga që Donaldi ka hedhur në story në Instagram, pas gjithasaj që ndodhi me dalje nga shtëpia dhe ndarja me Trixën. Kjo këngë duket sikur I dedikon pikërisht asaj që Donaldi ende po e ndjek në Instagram. Ne mund të mendojmë edhe që Donaldi t'i pëlqen thjesht kënga dhe si kupton asnjë fjalë, ose e ka bërë për të treguar atletet e reja që nuk duam të notojnë ne në këto cekësira. Presim si do të përgjigjet Trixa, ndoshta me një këngë. Ne të këshillojmë Bleona Qeretin, ti nuk din as me malyp, për shembull, por ti e di vetë në fund të ditës.